Luizi bën deklaratën e fortë, më sillni priftin, martohem direkt me Kiarën. Darka sqaruese mes Luizit dhe Teas u komentua edhe nga Jacqueline Lekatari, opinioniste e Big Brother VIP Albania, por pa diskutim ai ka treguar se çdo gjë tjetër në atë program është e skenuar shumë bukur dhe mund të them pa diskutim që unë Kiarën e dua dhe është dashuria e jetës time. Por për më tepër Luizi është prerur se kjo dashuri shkon aq larg sa nëse më sillni priftin, unë direkt martohem me Kiarën, sepse unë atë shikoj si nën në fëmijëve të mi.